we have learned many times that there's a connection between Passover and death. In the account that we're going to learn today, the date that all of this happened was the 14th day of the Jewish month of Nisan, Passover. Therefore, kemi mësuar shumë herë që ekziston një marrëdhënie mes Pashkës dhe vdekjes. Në pjesën nga e cila do të mësojmë sot, data që e gjitha kjo ndodhi ishte dita e 14 e muajit hebrej të Nisanit pra Pashk. Prandaj, shohim ngjarjet që na çojnë deri tek vdekja e Mesias. Kemë mësuar gjithashtu se si e shohim vazhdimisht këtë komplot që bëhet me qëllim për të shkaktuar vdekjen e Mesias. Mirë po tani, edhe pse ai është dënuar me vdekje, shohim që Sinedri, për një arsye shumë unike, nuk dëshiron ta ekzekutojë këtë dënim. Nxjerrni Biblën dhe le të shohim së bashku nga libri Markut, tek kapitulli 15. Libri Markut, kapitulli 15. Tani ajo që po këtu në këtë pasazh po zhbillohet të pak të në fillim, shumë heret në mëngjes. Le të bëjmë pak për sëritje. A ju arestua ndoshta rethorës një ose dy të mëngjesit. Gjyqi i vazhdoj ndoshta deri nga ora 3 ose 4 e mëngjesit, dhe pas taj më në fund u shpal vendimi për të, që ai i të të vdiste. Mirë po, në vend që ta ekzekutonin këtë vendim si pas ligjit hebre, antarët e sinedrit u kushiluan së bashku dhe vendosën të bënin diçka. Qëfar ishtë ajo? Leta shohim së bashku këtë kapitull, kapitullin 15 nga Libri Markut dhe fillojmë me vargu një, ku letëzojmë. Dhe me një herë, herët në mëngjes, kërë e preftrinët me pleqët, skribet dhe gjithë si nedri, bënë këshilë dhe vendosën të bënin dhe qka. Jo që ta vrisin si pas ligjet hebre, por në thuhet se e lidhen Jezusin. E quan jashtë dhe e adërzuan Pilatit. Por, pse dojë bënin një gjithë të tilë? Egzistojnë disa rësue. Pikë së pari, një nga përgjigjet e mundshme për atë pyëtje është thjesht kjo. Ata e dinin që romakët i vristë njërzit me mënyrën e kryqëzimit. Ky do të ishte një goxha frenim për të shkurajuar ata që mund të ishin ndjekësit e tij, ata që mund të donin të vazhdonin në pokë të drejtim. Një tjetër përgjigje e mundshme është edhe kjo. Ata e dinin që ai kishte shumë popularitet dhe nuk donin të ishin pikërisht ata, siç e pam tashmë më herët në kapitullin e 14 dhe vargu 1 që ata nuk donin të ishin ata që do e vrisin atë në një kohë kur të gjithë hebrejt që respektonin dhe zbatonin ritualet do të ishin në Jeruzalem. Ata donin ta bënin pa zhurmë, Dhe përgjigja e tretë, dhe ndoshta më e mira, është kjo. Për shkak se Mesia duhet të vdistë mbi një dru. Tani përse është e rëndësishme kjo? Për shkak të asaj që bëri Mesia, i cili jo vetëm që pagoi çmimin për mëkatin, por gjithashtu, siç thotë shkrimi, me qëllim që të na ndihmoj nevet ta kuptojmë se çfarë do të thotë kjo. Na thot gjithashtu që ai mori edhe mallkimin. Atë mallkim që duhet ishte mbi ne, por ai e mori mbi vetveten. Por përse kështu? Dhe cili është mesazhi? Shumë e thjeshtë ne duhet të shohim, dhe kjo është themelore për të kuptuar qëllimet e Perëndisë. Kështu që duhet të kemi një kuptim të mirë të ligjit të Mojsiut. Kur Mojsiu foli dhe e paraqiti Torën apo ligjin përpara popullit, ai u tha atyre: "Po vendos përpara jush në këtë ditë edhe jetën, edhe vdekjen, bekimin dhe mallkimin." Tani kur vdiq Mesia, ai vdiq që ne të prjetonim jetë. Dhe kur Mesia u ngjit mbi atë dru, ai mori mallkimin. Por pse e them këtë? sepse libri i ligjit për të përtërinë në thot, që aji që është i varur mbi një dru është i malkuar. Kështu që aji nuk mori vetën vdekjen që ne të mund të prietoni mjetën, por gjithashtu mori edhe malkimin që ne të mund të jemi të bekuar. Kjo është ajo që përëndia dëshiron të bëj, të në bekoj. He says to them, I set before you this day both life and death, blessing and curse. Now, when Messiah died, he died so that we could experience life. When Messiah was placed upon that tree, he took the curse. Why do I say that? Because the book of Deuteronomy says, Cursed is the man who was hung upon the tree. So not only did he take the death so that we could experience life, but he also took the curse that we might be blessed. And that's what God wants to do bless us. Por letë rikëthehemi të këmarku kapitulli 15 dhe të shohim se si do të shpalosen të gjitha këto nxarje për para vdekjes e ti. Letë e cimë tej me vargën 2. A i është të këpons pilati, pra jeshua, dhe përqëndron për para ti për atë që mund të aquajmë një tjetër gjyqë shtes. A i shkoj për mes të parit, gjyqit hebre për para sinedrit, dhe tani është për para kreot romak, guvernatorit, në mënyrë që da i të mund të hetoj. Letëzojmë në vargën 2, dhe pilati e pyëti. A i ti, mbreti ju dejnve, Tani, kjo është një deklaratë e rëndësishme, sepse kjo shprehje mbreti ju denve, kuptohi si një shprehje që kishtë do me thënjen Mesia ose Krishti, i njëti kuptim. Pra, a i po thot, a jeti mbreti, që do të thot, a jeti u dhe heqë si i ri popullit ju dhe? Ta një përpara këti momenti, mund të themi se u dhe qësia ishte si nedri. Krye pra këta individ, do të shohim vetëm pas pak se Pilati nuk ishte as pak budala, nuk të bënte askush guvernator romak nëse nuk ishe shumë i zgjuar dhe asë nuk mund të arrije atë post, në atë pozit, pa pasur zgjuarësi dhe pa qenë inteligent. Dhe do të ashohim pas pak se a i e dinte pas një pikë dushimi që jeshua dhe faktikisht a i kishtë dëgjuar rreth jeshuas dhe kishte pritur si shna thuhet në shkrim të dëgjon të disa gjerat të caktuara prej ti dhe të takonte. Kështu që a i e dinte të të pak të nga perspektiva e ti dhe ndoshta edhe nga perspektiva e sinedrit që egzistonte një loj lufte apo konflikti politik në këtë mes. Kështu që a i ju dretu ati në atë mënyrë, në mënyrën e ti, si mbret. A i e ti u dhe i shësiri i popullit hebre? Kjo është ajo që kishtë ndërmënd me atë deklarat që bëri. Dhe ledzojmë në pjesën e dy të vargu 2. dhe a i duke ju përgjigjur i tha. Ti e thua, kjo është një shprejhje frazeologike, që do të thotë, po ashtu është, vargu 3. Tani marku, kur flet dhe të regon histori, nëziton për ti të, të reguar ato, më shumë se shdo autor tjetëri unë gjive. Pra, a i nuk ndalet her pasere e të na japë më shumë detaje apo të nënvizoj në gjarit të saktuara. Por kryesisht, duket që nëziton dhe i tregon gjërat shkurtimisht. Dhe vargu 3 është një shembul i mirë i kësaj që po them. Sepse në vargu 3, ajo që letzojmë është thisht që kryo prifterint e akuzonin për shumë gjera, por nuk shohim asnjë nga ato gjera se që ishin ato. Në fakt, nuk ishte asnjë një akuz reale. Ajo që po thoshin kryo dhe sinedri, ishte sa fajtori ishte a dhe që duhet të vritaj. Dhe një nga mënyrat se si e përcollën këtë gjë në vargun që sapo pam, nëse ju kujtohet që thuhet se ata bën këshill, dhe gjëja tjetër që shohim është që e dorzuan atë tek Pilati. Po si? Të lidhur. Por pse kështu? Tani Mesia nuk ishte i lidhur më herët, sepse ata nuk kishin ndonjë frik apo shqetësim që ai do t'ia mbathte apo që do të bënte ndonjë kundërshtim apo diçka fizike. Ata e dinin çfarë tipi ishte ai. Mirpo e lidhën përpara se ta dërgonin atë tek Pont Pilati, si një mënyrë për të thënë që ky njerëz është i rrezikshëm me qëllim për të justifikuar dëshirën e tyre. Këtë kërkesë me ngurt ndaj Pilatit për ta dënuar me vdekje. Le ta shohim përsëri atë varg, vargu 3. Dhe kryepriftrinë e akuzonin për shumë gjëra. Por le të shohim më tej në vargun 4, ku na thuhet, por Pilati e pyeti përsëri duke thënë: "Ktu kemi një tjetër shembull. Ne nuk i dimë të gjitha pyetjet që Pont Pilati i bëri atij." Por ajo që dimë në vargun 4, dhe ajo që Marku dëshiron të theksoj, është që pas pyetjes filestare që ai bëri, a jeti Mesia Krishti, mbreti i judenjve, Mesia nuk e përgjigjëm. E Pont Pilatu u atçarua nga kjo dhe kështu ai thot, nuk po përgjigjesh fare. Shih përsa gjëra dëshmojnë kundër teje, ose përsa gjëra po të akuzojnë. Dhe është interesante sepse kjo shprehje po të akuzojnë është në kohën e tashme. Dhe ashtu siç besoj unë, dhe arsyeja pse besoj që është në kohën e tashme është sepse krerët e judenëve që ishin aty dhe shërbëtorët që u shërbenin aty rekrerve ishin duke bërtitur. Vriteni. Pra, ata po bërtisnin gjatë gjithë kësaj kohe se çfarë duhet bënte. Një keq, këtu, of much. But look on, it says in verse 4 But Pilate again asked him, saying, and here's another example. We don't know all the questions that Pontius Pilate asked him. But what we do know in verse 4, and what Mark wants to emphasize, is that after that first initial question, are you the Messiah? The Christ, the King of the Jews. Messiah did not respond. And, and Pontius Pilate, he was frustrated by this. So he says again, You answer nothing. Don't you see, in other words, how much they are accusing you? And it's interesting because that phrase, accusing you, is in the present. And how I believe, and the reason why I believe it's in the present, is because these leaders and those servants who serve those leaders, they were crying out, kill him. They were crying out what to do, that he's dangerous, that he's bad, all the while. And what we see here is Messiah's response, verse 5. But and that Vargupes. Because it's a Me gjitha të zalamahi, me fjallet e të bërtidura që vinen nga krye ndoshta edhe nga antarët e tjerë të sinedrit dhe nga shërbëtorit e tyre, qëfar po bënd të mesia? Në kontrast, apo ndryshë nga ta, shkrymin a thot që Jezusi nuk u përgjith me asgja. A i që ndrojë aty me fjallet e tjera i heshtur. A i qësa, shikoni pak në fundën e vargut 5. Ajsa Pilati mbeti i çuditur. Tani ai kishte qendruar përpara shumë individëve, duke i marrë në pyetje duke e ditur që kishte pushtetin për t'u amari edhen ose për t'i liruar. Mirë po, nuk kishte hasur kur në dhe këtë që ishte kaq pasiv. Dikush që nuk përpiche e fare të justifikon të vetën e ti. Dikush që nuk jep të arsye apo shpjegime dhe loj loj gjëra shtë tjera për të justifikuar dhe shfajsuar jetën e vetë. Mesia nuk tha asgjë dhe për shkak të kësaj si e leje, Pilati e dinte që a i kishte diçka unike. Letë të e të e këvargo Tani, për fest, egziston një zakon. Në thuhet, dhe si pas zakonit të festës, a ju lëshonte, pra ishte zakonshme që të lëshonte atyre një të bërgosur. Pse kështu? Sepse, si që kemi folur, e gjitha kjo pëndot gjatë pashkës, dhe pashka ka të bëj me shpengimin. Dhe kemi një mardhenit të pandarë me shpengimit dhe liris, sepse pa shpengim, nuk kemi liri, nuk kemi shlirim. Dhe themeli shpengimit, ose mjeti për të arritur shpengimin mund të themi është vdekja. Prandaj, si traditës të tyre, ajo që thuhet në hebraisht, minhag, që drejtuesi, pra guvernatori, me qëllim që të merrte pjesë në stinën e Pashkës, si një gest mirësie ndaj popullit hebre, ai kishte për zakon të lironte një të burgosur dhe ishte cili do që të kërkonin ata, vargu 7. Tani si pas disa studiuesve, ishim pikrisht krejrët ata që duhet të bënin këtë kërkes me shkrim. Por këtu shohim ndryshime, shohim që nuk është kështu, dhe ndoshta është përshka këse Pons Pilati nuk shkoj të këta, por për kundrazi, shkoj të që ishte aty. Tani, dua t'ju jap një varg shumë të rëndësishëm në mënyrë që ta kuptoni me saktësi se çfarë po ndodh. Kur të keni kohë, shkoni dhe shikoni Gjonin kapitulli 18 dhe vargu 28. Gjoni kapitulli 18 vargu 28. Përse është kaq me rëndësi ky varg? Sepse aty na thuhet që krerët judej nuk hynë në obor. Pse jo? Sepse ishte një vend i papastër në aspektin ceremonial. Që do të thotë se nëse ata do të hynin atë vend, jo thjesht ata, por çdo hebrej që kishte frikë për ëndin, nëse do të hynin, pra në atë vend, ata do të ndoteshin në aspektin ceremonial dhe kësisoj, nuk do të mund të akryonin do të flimin e pashkës, që ishte po atë ditë, dhe asë nuk mund të konsumonin atë flim, atë natë. Pra, nuk ishte asin hebre në oborin e pilatit. Por, qëfar dim? Dim që ata po ndikonin të këturma. Në fakt, disa nga studiosit më të mirë besojnë dhe mësojnë se personat që ishin aty nuk ishin hebrej, por për kundrazi, ishin ata shërbëtorët që u qëndronin besnik kryprytrinve pleqve të popullit, skripeve dhe senedrit. Por edhe ata ishin të zgjuar, dhe dinin se qëfar do të ndodhte. Ata mund të apare shikone se qëfar do të bënd të ponë spilati. Kështu që, qëfar ndodhte? Shikoni vargun shtatë. Por ishte një njeri që quhej, fjal për fjal në hebraisht, bar aba. Ose në greqisht kemi termin bar aba. Tani, pse është të rëndësishme kjo? Sepse është thjesht një mënyrë për të identifikuar dikë. Termi bar do të thot bir, dhe fjala aba është termi për baba ose një term për një të moshuar apo për dikë që meriton respekt. Dhe Abba ishte një emër i zakonshëm për disa arsye të ndryshme. No, no but what do we know? Well, they were influencing them in fact. Some of the best scholars believe and teach that the ones who were there were not uh, Jewish individuals, but rather those servants who were loyal to The high priests, the elders of the people, the scribes, the Sanhedrin. And they were also very intelligent. They knew what, what was going to happen. They could anticipate what Pontius Pilate was about to do. So, what happens? Look at verse 7. For there was one there called, literally, Bar Abba in Hebrew. Or in, in Greek, we get the term Barabbas. Now, why is that important? Well, it's simply A, a way of identifying someone the term bar means son and the word abba is a term for for father or a term for for an elder or one who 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 deserves respect and it was a common uh, name abba for a couple different reasons so it's interesting here është interesante këtu që në shumicën e bibleve thith suhet baraba në vend që të vendoset aty emrin e tij Ka shumë dorë shkrimë, në fakt, dorë shkrimet më të mira e kanë emrin e ti. Dhe është për të ardhur keqë që njerëzit e ledzojnë këtë. Duhet të shohin në fund të faqës për të parë se si e kështë realisht emrin këj person. Ishte Jeshua, pra Jeshua bar Abba. Jeshua është fjalla në hebraisht për Jezusin. Tani, duhet të shohim këtu se shfar për ndodhë. Si shtash, Pons Pilati ishte një njëri shumë inteligent, izgjuar, dhe i do t'i bënd të gjërat në, në vend që të dretohet e kësi nedri pra emër, a i shkoj i për dhe o thotë, Këdoni ju që të liroj. Dhe i me kavanah që do të thot me synim, me ersytim, zgjodi dy bura. Njeri jeshua, jeshua minacarat, që do me thënë Jezus i Nazaretit, për të cilin të regon një loj gati shmërije për të liruar, dhe së dyti zgjodi një bur tjetër, për dy arsye. E para, edhe i e kishtë emrin jeshua, ose Jezus. Kura i të thoshte, këdoni që të liroj, dhe nëse disa do të thoshin jeshua, duke në nënkëptuar Jeshua me dhe të tjerët të thoshin Jeshua Baraba, kjo nuk do të përbënte në i ndryshim. Kështu që ai thjesht do të thoshte, "Në rregull, ky është ai." Dhe kështu do të ishte në gjendje ta zgjidhte problemin. Ishte edhe një arsye dytë. Vini re këtu se çfarë thot rreth këtij individi, pra rreth Barabës. Shkojmë përsëri tek vargu 7. Por ishte një njerëz që quhej Baraba, bashkë me shokë të tjerë kryengritës. Tani, kjo është e rëndësishme sepse ajo që dim nga ky varg dhe nga historia është që kishte disa kryengritje por këtu është edhe pjesa e rëndësishme. Në këtë kohë, nuk po flasim për një kryengritje kundër drejtuesve romak, por më herët kishte kryengritje të popullit hebre kundër krerëve judej. Më lejoni t'ju jap një shembull të kësaj që po them. Në këtë kohë, krerët judej ishin të, të sa si shumë me Romën. Pse? Sepse Roma i mbante ata në pushtet. Roma i mbronte dhe shumë nga kryepriftërinj, për shembull, shumë njerëz nuk e dinë që Johanan Hamadbil, që është Gjoni që ose Gjon Pakzori, E kishte prejardhe nga një familje priftërinqë, por a i nuk shërbente në Jeruzalem. Pse? Si shumë priftërin të tjerë, edhe a i ishte larguar nga jo zonë sepse kishte perceptimin ose në që së shpejti gjukimi përëndis do të binte mbi qytetin e Jeruzalemit dhe mbi ligësin dhe pauzësin e krerëve. Pra, kishte kryengrit kundër krerëve ju dhe një nga këta kryengritës është edhe ky, Bar Abba ose Bar Abba He was of the priestly family, but he was, wasn't serving in Jerusalem. Why? He, like many other priests, had departed from that area because they perceived that soon the judgment of God was going to fall upon the city of Jerusalem and the, the evilness and the wickedness of, of the leaders. So there were rebellions against the Jewish leadership. And one of the rebels is this man Bar or Barabbas. Now, why is that important? Well, Tani, pse është e rëndësishme kjo? Tani, si thash, Pontius Pilati ishte shumë inteligjent. Nuk thash që ishte një njerëz i perëndishëm, apo da i ndjeshëm ndaj frymës së shenjtë, asnjë nga këto, por ama ishte e dhe i zgjuar. Dhe prandaj ai jo vetëm që zgjodhi dikë që kishte të njëjtin emër, pra Jezus, por gjithashtu zgjodhi dikë të cilin krerët judej, pra antarët e sinedrit dhe kryeprefterin e Pse? sepse i kështë e ngritur krye kundër tyre. Tani, a i po shpreson të që ndoshta u rejtja që ndjenim për barabën, të ishte me madhe se sa dëshira për t'a quar jeshua në vdekje. Mirë po, nuk ishte kështu. Pse e them këte? Le të shohim se bashku vargun të por më parë me lejonit përmente dhe diçka tjetër në fund të vargët shtatë. Na thuhet që a i kështë e kryer vrasje. Por folja këtu për të kryer vrasje është shumë interesante, sepse është ndërtuar në mënyrë unike në aspektin gramatikor. Dhe kemi folur për këte, dhe është pikrisht koha mëse e kryer. Tani, në të gjithë dhjatën e re, e shohim këtë kohë të përdorur më pak se 100 herë. Unë besoj diku rreth 76 herë. Dhe me gjitha ato faqe dhe me qindra dhe mira folje që kemi aty, është shumë domethënëse se sa rallë përdoret kjo kohë. Prandaj, kur ajo shfaqet, kur përdoret në dhjatën e re në greqisht, duhet i kushtojmë vëmendje. Çfarë mësuam në rreth kohës më e kryer? Që kjo kohë flet rreth idesë largësisë, që do të thotë se ndoshta Barabba nuk ishte fajtor për vrasjen, por thjesht si Jeshua, akuzohej për diçka. Mirë, por realiteti ishte shumë largë. Shumë i largët nga akuzat e ngritura. Por, duke lënë me njën këtë, vargutet, Dhe turma, duke bërtitur, filloj të kërkoj që të bënde ashtu se që kishin shtyra ta. Kush e në ta? Unë besoj se këtu, po flasim, sepse në thuhet fjalë për fjalë, si që kishte shtyra i, ndoshta krye prifti. Dhe qëfar filluan të bëjnë? Le të shohim vargunant. Ku thuhet? Por Pilati ju përgjyqa tyre duke o thënë. A doni liroj mbretin e jodejnve. Tani, A i thotë këtë përshkak se përshpreson të e që dikush të thoshte, po, dhe a i të thoshte, në regullë, do e bëj, merë një këtë që kërkuat. Por përseri, kërët judenjë po ashtu të zgjuar dhe i kishin përgatitur, ata që unë besoj se ishin shërbetorët e tyre se shfarë të bëne. Në shërbetorët e tyre se shfarë të bëne. Do you want that I should release to you the king of the Jews. Now he says that because he was hoping that that someone would say yes and he would say fine I'll do it there's your request. But again the the Jewish leadership they were also very wise and they had prepared what I believe their servants to to do. Verse verse 10. Now before we deal with Vini re se çfarë thuhet për Pont Spilatin. Ai ishte shumë i vetëdijshëm për situatën. Vargu 10, sepse e dinte që nga xhelozia ose smira, ata ja kishin dorëzuar atë, pra Jeshfon, aty, pra Pont Pilatit. Dhe çfarë bën ata? Na thuhet në mënyrë shumë të qartë që ata e dinin se për këtë arsye, pra Turma filloi akoma edhe më shumë të kërkonte që të lirohej Baraba, për shkak se krerët i kishin përgatitur ata. Vargu 12. Dhe Pilati i pyeti përsëri dhe u tha atyre: "Çfarë doni pra?" të bëjmë atë që ju e quani mbret të judejve. Tani, me këtë që ai po thoshte, dhe siç e shohim përgjat gjithë qeverisë së Pont Pilatit, ai donte të ishte dikush që bënte qefin njeriu. Ne duhet të mësojmë një parim të shkëlqyer nga apostulli Paul. Te Galatas 2:10, i thotë diçka që është kaq e rëndësishme. Nëse doni të jeni një dretues, a i thot, sepse po të kërkoja të ju përqeja njërzve, nuk do të isha shërbëtori krishtit. Dhe e jo që shohim këtu, është që Pons Pilati po kërkon të ende të përqen të njërzve duke besuar se kjo ishte mënyra për të bërë një odhe heqës si fort, duke kërkuar të fiton të miratimin e turmave, në vend që të fiton të miratimin apo plëshimin e përëndis. He says, if I was still trying to please men, I would not be a servant of God. And what we see here is that Pontius Pilate was still trying to please men and believing that's how you become a strong leader, by being pleasing to, to the masses rather than being pleasing to God. Well, let's press on to verse 13. But Po le të vazhdojmë më tej. Vargu 13. Dhe ata bërtitën përsëri. Kryqëzoje, vargu 14. Dhe Pilati u tha atyre: "Pse? Ç'të ke që ka bër?" Atëherë ata bërtitën edhe më shumë dhe than: "Kryqëzoje!" Tani duhet i bëjmë vetes një pyetje, sepse kryqëzimi, si të thuash, ishte një formë shumë, shumë barbare për të vdekur dhe zorë se duhet të ketë një turm që ja uronat të vdekje dikujt. veçanërisht dikujt që nuk ka bërë azje përveç se ka mësuar të vërtetën. Por përse në kjo? Mos haroni, është pashka, dhe pashka është sinonim me qfar, me vdekjen Dhe për andaj, Mesia duhet të vdiste. Dhe me qëllim që të ndërmjetëson të jetën dhe bekimin për ne, a i mori vdekjen dhe malkimin me një dru në mënyrë që ne të ishim marë si të shpengimit përëndis. Ta një edhe një diçka tjetër që duhet të kuptojmë për se të ambyullim për sotë le të shohim së bashku vargun 15. Prandaj Pilati, duke dashur të bëj qefin turmës, pra, që ta kënaqë turmën, u lëshoi Barabën dhe u adorzoi atyre Jezusin. Dhe vini re se çfarë thuhet në fund të këtij vargu. U adorzoi Jezusin për ta fshikulluar që të kryqëzohej. Tani, më lejoni ju them që kjo është një shprehje e çuditshme. Nuk është gramatikisht aq mirë në greqisht dhe është pak e çuditshme. Në fakt, nuk është tamam tamam siç e shohim në ungjit e tjerë. Dhe kurdo herë që shohim diçka që është unike, diçka që është ndryshe, nuk është sepse ka ndonjë gabim, por përkundrazi, ka për qëllim që të na mësojë një të vërtet shumë të rëndësishme. Ungjilli sipas Markut e bën njësh e bashkon fshikullimin me kryqëzimin. Nëse shohim për shembull ungjillin sipas Gjonit, kur Gjoni na tregon këtë histori, ai na tregon diçka pak më shumë specifike. E shohim përsëri tek ungjilli sipas Gjonit që Pontius Pilati u përpoq shumë që ta lironte Mesian. A e mund të ja dalë në banë, por donëte që të kishte e pëlqimin e njerëzve në vend që të ishte besnik në dajtë të vërtetës dhe dretsis. A i ishte a i që tha, që është të vërteta? Kështu që që farë bëri? Ta një gjonin thotë se për para se ta kryqizonin, a i kërkojë që ta fshikullonin shumë rënd. Pse? Tuk e menduar që këndëshkim, që ishte një ndëshkim i rënd, do të mjaftonte dhe kështu nuk do të duhet të kryen të e ti dhe ju e mbanë e mëndë se sa i ashpër, sa i rëndë ishte fshikullimi që ju bëja ti. Kur e nëzori jeshtë vanë për para turmës, a i tha, hine ha ishë, pse? Që do të thot, ja një riu. E cile është një shprejhje fraze o që do të thotë, ky është faktikisht i njeti person, por përse do të thoshtë e diçkat të tilë? Sepse aqë kesh e kishin rahur, a që ashpër ishte fshikullimi sa që a i ndryshoj. Si shtot në një varkë, ja dëmtoj pamin e ti të jashtme. Pra, përshka këtë vuajtis, kjo bëri që a të duke ndryshe. punishment that would suffice and he wouldn't have to carry out the crucifixion and you remember how harsh that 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 flogging was when he brought yeshua out before the crowd he says he ne ha ish why which means behold the man which is an idiom saying this is the actual same individual now why would he say that because he was beaten so severely that flogging was so harsh that that it changed the the it says in one scripture it marred his appearance it caused him due to the suffering to look different dhe and ajo që dua që të shikoni është një pikë shumë e rëndësishme marku i bashkon këto të dyja bashkë, ndërkohë që u ngjitë të tjerë i ndajnë ato marku i bashkon për të na mësuar një të vërtetë të rëndësishme dhe cila është ajo Tani ekziston një libër popullor që flet rreth vdekjes së Mesias dhe titullohet Të vrasësh Jezusin, me autor një burr me emrin Bill O'Reilly. Ai është një gazetar, nuk është teolog, dhe shpreh disa pasaktësi që janë shumë shumë domethënëse. Për shembull, ai bën një deklaratë përgjithshme që Jeshua nuk mund të ketë folur përpara se të vdiste. Pra, kur tha, "O Atë, falja ta sepse nuk e din ç'bëjnë," apo kur klithi kametje, dhe pastaj dha shpirt, Oraili thot se këto gjëra nuk mund të kenë ndodhur. Pse? Sepse kur dikush vdes me anë të kryqëzimit, në fakt ai është duke vdekur nga asfiksia apo mbytyja, sepse thjesht janë aq të dobët nga kryqëzimi saqë nuk mund të marrin dot frymë. Prandaj dikush nuk mund të flas dot më njëherë para se të vdes. Kjo është e vërtetë. Mirpo askund në shkrim nuk na thuhet që Mesia vdiq me anë apo për shkak të kryqëzimit. Aty thjesht thuhet që ai vdiq në kryq. Dhe ajo që shohim në Ungjillin e Markut është bashkimi i fshikullimit me kryqëzimin. Sepse ekziston një tjetër arsye sepse vdiq Mesia në kryq, dhe pse foli më një herë përpara se të vdiste. Ai nuk vdiq nga sfiksia, por përkundrazi, shkrimi na thot se ai u bë mëkat për ne. Dhe mëkati është sinonimi me vdekjen. Pra ai mori ndëshkimin e mëkatit që është vdekja. Dhe prandaj ja ai thot: "O at, ku je? Përse më ke braktisur? Përse tha këtë? Për të theksuar që ai u bë mëkat për ne." Kështu që ekzistojnë shumë faktorë që çuan në vdekjen e tij si që është fakti që a ju bën mëkat për ne, dhe gjithashtu edhe nga rahja barbare që i bën. Doa të them, ati thjesht mund t'i ketë pushuar zemra për shka këta asaj rahjeje. Prandaj, nuk mund të thuash thjesht, e po kryqizimi gjithmon të qona asfiksi, sepse egzistojnë nërsyet të tjera që dikush mund të vdes. Mund t'jetë përmes tronditjes, shokut, ose përmes gjërave të tjera dhe thjesht organizme ndalet. është të rëndësishme që të mos kërkojmë gjithmon që thjesht të vem shkencën në zbatim pra to që ledzojmë në shkrim. Por të lejojmë shkrimin të flasë. Dhe kjo pastaj do të konfirmoj gjithmonë një fakt shkencor. Koha ime mbaroi. Deri javën ardhshme, Perëndia ju bekoft me bollëk. And it will always confirm scientific fact. Well, my time is